një shkurtër dokumentar për flamurin e kuq, pajullën Pesepës që u ngrit në revoltën e kampit të burgosurve politik në Spaç, është shfaqur në shtëpinë e Evropës. I realizuar në kuadër të 50 vjetorit të revoltës nga IDMC, filmi përfshin të rinj nga rrëshëni që janë bërë pjesë e skenave ilustruese të ngjarjeve të majit të vitit 1973. Për revoltën e Spaçit ka disa filma, që janë filma dokumentar nga institucione të ndryshme me metrazh më të gjatë, por askush nuk është marrë me këtë pjesë që për mendimin tim ishte pjesa më e rëndësishme pasi ajo i dha karakterin politik, po themi revoltës. Si erdhi ideja për ngritjen e flamurit, përse ishte i rëndësishëm flamuri? I konceptuar si film që të jetë i përshtatshëm për orën mësimore mbi historinë, ai jep jetë një prej ngjarjeve më të rëndësishme antikomuniste në vend, ndonse zhvillohet në një prej burgjeve më të ashpra në mes të maleve. Filmi ka në qendër Gjet Kadelin, i cili rrëfen në vetë të parë ngjarjet e vitit 1973 dhe përgatitjen e ngritjen e flamurit me një copë bezë të kuqe. Mendosha se si me veprohet pa të dhënë karakterin politik me nga e flamurit pavel, edhe më e pashtë arsyeshme që ta krejmë sa ma shpejt flamurin për arsyve se ishte përforcuar e rëja mërënshme, ta bëjmë fakt të kryp para se sa më në kapë policia. Desën e kuqe, kam marrë dy copa lesteri, edhe dhe pejda që ishen si për gazernës, kam zero nga gjeti 6 tona, kam hepër në alonën e kondës të gjatë dhe vetakën e alonës kam në gjithu nga thoma dezen e kushe. E kemi ngejt, flamurin. I raportuar nga 33 bashkëpunëtorë të sigurimit në Spaça Burrel, Gjet Kadeli e nisi vuajtjen e dënimeve në kampin e Tepelinës kur ishte vetëm 7 vjeç.